Nuk e di pse ti e prekur kaq shumë gjatë kësaj situate. Por un thjesht kam marr një moment që është thënë në studio dhe kam hedhur në profilin tim. Nuk është se kam thënë diçka që nuk e kisha thënë këtu. Nuk është se ishte diçka e pa thënë nga ana ime. Po pse? Dhe nuk e kuptoj pikërisht rrjetin social që ta bëje këtë gjë. Sërish nëse ishim ne ishim sqaruar, le të themi. Kjo është një pjesë tjetër. Jo, ne nuk ishim sqaruar sepse ty të bë një pyetje, të tha që Sindi ti si shef këto batuta dhe ti nuk më ktheve një përgjigje, nuk ktheve fare përgjigje. Madje edhe unë vetë kam pyetur dhe më ke injoruar me dorën tënde me sjelljen tënde që në momentin kur ti irritohesh, reagon shumë keq. Dhe këtu duhet ta rregullosh pak. Se është shumë ofenduese për palën që drejtohesh. Në momentin që ne gjithë këtu nxehemi, duhet ta dish që duhet mbase ti nuk e ke parë ndonjëherë vetën tënde në YouTube kur ti ke pasur debate të forta me vajzat. Mund të kem qenë dhe unë një ndër. Po me Lisën, ti ke reaguar po një lloj si unë, madje edhe më keq. Për sa i përket cilës tonë, le të themi që secili nga ne bën progres në momentin që e shef që duhet bërë progresi. Në momentin që ti vazhdon me le të themi këto tone të injoruese për backstage-in, për gjërat e tjera dhe ti transformon komplet fjalën time, ai është momenti që unë reagoj. Por s'është nevoja që ti të përdorësh rritin social për të më thënë mua diçka që ti do të më thuash në studio. Leje për në studio zemër. Dhe kjo është e gjitha. Do të thënë ti mendon se kur unë transformova komplet çfarë kishe thënë ti në studio? Çfarë transformova unë? I bie që ti kthehemi prap debatit po, jo, në fillim. Po ju do të kthehemi sepse ne jemi për përballje. Pikërisht prandaj po thoja unë atë ditë që dakord, sepse ti nuk po kupton pikën time ku unë them që ti e përdor backstage-in që unë kam. Thënë në mënyrë injoruese dhe në mënyrë negative, sikur djemt aty përballë që kam unë, duhet të flasin me mua në backstage se kjo është mënyra e vetme që ata mund të marrin një takim nga unë. Unë thjesht thash këtë gjë që citove ti në lidhje me Elvisin, sepse takimi juaj dhe afrimi juaj ishte shumë i pashpjegueshëm. Po, pra pikërisht ja thash Muratit sepse ai nuk e kuptoi. Jo, sepse ai nuk e kuptoi. Ai kuptoi, ai kuptoi shumë mirë. Jo, ai nuk e kuptoi se ai tha nga doli lokoja. Dhe ishte një fan batute, nëse nuk e kuptove batutën e Muratit aty. A ti do të thon ato që do ti i merr për batuta, ndërsa ato që nuk do i merr për ofendime dhe transformime. Po, kthen këtë gjë në këtë lloj mënyre, po ishte batut pra në mënyrën e Muratit. Kurse ajo gjë që thash unë, ajo ishte komplet transformim. Se nuk ti... ishte ti ajo që the që unë me Lokon jam njohur më shumë, kemi krijuar më shumë afrimitet nga bisedat në backstage? Ana, nga i dëgjova unë. Ana, dëgjoj këtu. Në momentin që ti edhe një po ta them, sepse nuk po merrem me vesh prap. Momentin që ti përdor fjalët e mia për të ironizuar një situatë të caktuar dhe për të nxjerr diçka ndryshe nga ç'a un po them, un do reagoj. Jo vetëm ndaj teje, po edhe ndaj tjerëve. Ti ke të drejtën e botës të reagosh dhe të mendosh çfarë të duash ti, shumë mirë. Por unë nuk të transformova asnjë gjë. Thjesht ty nuk të pëlqen kur ta kthein. Nëse nuk e ke vënë re, un kam një ndryshim nga ajo Sindi që ti po flet me atë Sindin që ke përballë. Jo, përbal. Këtë Sindin që po flas e pash para një jave, asnjë javë. Kështu që nuk është se po flas për Sindin e parë. Është diçka ana. Nëse dikush do të ngasmë gjë gjithkohës me shkop, po ti do reagosh. Po pse un të kam ngacmuar ti me shkop? Ana ti ishe duke komentuar më shumë se unë në takim dhe kur komentova gjith... unë? Unë thash diçka që e kishe thënë ti, edhe ti mua ma merë për ironi, ndërkohë që është thënë nga ti. Pastaj, pjesa tjetër që unë kam kuptuar. Pjesa tjetër, ti mund thua shumë gjëra që unë kam thënë, ti mund thua shumë gjëra që unë kam thënë, po varet se si thua, jo, të lë të përfundoj, se unë kam një orë që duat të flasë dhe ti nuk më le mua të them as dy fjali. Mua më vjen keq. Nuk të lashu të flisë. Po nuk ka asgjë për nuk e kuptoj. Ti nuk e dëgjon veten se çfarë thua. Po gjithsesi, dua të ndalem pak te pjesa jote. Më odha akuz që unë, mua ana nuk më duket fare nuk vërtet. Nuk odha akuz, ishte opinion. Po, akuz ishte. Ti më akuzove mua që unë nuk jam vetvetja, nuk jam, jam po bëj loj këtu. Okej, okay, në regull, e pranoj. Po t'ilë, Sindi, qëfar po bën ndryshe nga unë? Që me qënë se ana po bën loj, Sindi, qëfar po bën? Që ku e shef ta çuna këtu, nga gjithë këta çuna këtu. Ku e shef ti dallimin e anës me veten tënde? Ne jemi futur në pot njëtën kohë në këtë program, apo jo? Nga gjithë këta çuna këtu, me kë i afër që të përputhesh?
duhet të ma bësh ti mua këtë pyetje. Po. Jo, jo, un po them jo, gjatë rrugtimit tim. Jo, ja kjo është, ky është rrugtimi. Kush është qëllimi i gjithë kësaj i këtij gjithë informatit pse ne jemi ulur aty? Po, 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 mund të tregon koha, sepse jo, nuk ta tregoj koha tash, koha ta tregoj me arbrin, me arbrin ti, bëre çfarë bëre me arbrin, me fationin. Un çfarë bëra? Bëra çfarë bëra? Po, atë që ka thënë të folim të sindit, çfarë ka bëra çfarë bëra unë? Atë pra që bëre me arbrin, pse nuk flet ti? Pse nuk situatën pra që patë me arbrin? Pse nuk i thua gjëra siç janë për të thënë? Çfarë ka bëra çfarë bëra ti? Siç janë për të thënë. Është thënë dhe është stërthën. Çfarë është thënë dhe çfarë është stërthën? Ma thuaj ti. E njëta gjë që kam thënë unë dhe unë në Instagram, do ta përsëri sërish. Po, dua të ma tregosh përball. Ma thuaj. Fjalët e arbrit. Mi thuaj ti. Që arbri i tha dhe mbajti përgjegjësi për ato që tha. Tani dua që të thuash ti. Jo, arbri nuk mbajti asnjë përgjegjësi për ato që tha, sepse arbri arriti që të largohet, që arbri ka qenë një gjë më të sinqert këtu. Arbri arriti që të largohet vetëm sepse nuk arrinte dot më që tu merrte me falsifitetin tënd këtu. Okej, në rregull. Ti ke qenë e para që më ke akuzuar mua me Lisën, Tean, të tjerët, Andin, i ke akuzuar për falsifitet. Ti e para këtu që për mendimin tim, për opinionin tim, ti ke tjetër gjë jashtë këtij programi dhe po arrin, po vazhdon këtë program vetëm për interesat e tua. Jashtë programit? Atë e di ti. Po ti po ma thua. Atë e di ti. Ti po ma thua. Atë e di ti. Ti po ma thua. Ja, këtu dua të ndalësh. Ti po ma thua, moj. Thuaj, po thuaj që ke jashtë programin. Po ma trego ti pra, ashtu si që akuzuar që tjerët, ata që dolën nga programin dhe të paktën ka gjetë të dashurin, tregoj ti se që ke jashtë programin. Apo ma akuzon ti për këto gjëra, pse nuk i thua? Është opinion im. Pse nuk i thua, o Sindi? Është opinion im, momentin që unë s'kam asë një fakt, në dorën time, kur të vi me fakte, do vi. Pse e thua, pastaj? Dua ta them. Dua ta them, sepse je ti e para që ke sulmuar personat ndryshëm për falsifitet kur ti e para këtu që je më fafon nga gjithë. Ose ti ka shumë e irituar je ndaj meje? Ka okay, shumë kthej këtë lojë nana. Ka shumë pas ke për të lloj gjëje sepse mua as nuk më intereson fare ti si personazh, më mjaft vazhdove të akuzosh tjerët për falsifitet, për gjëra të tjera ku ti e para këtu që je falso. Unë jam falso. E si ma tregon ti mua që unë jam falso? E di ti. Do, se unë kur se ka tërguar koha për të gjithë, do ta tërgoj edhe për ty. Okej, në rregull. Ka pasur dhe një argument. Ke pasur si argument? Çfarë argumenti ke pas për te? Unë tani nuk do. Çfarë argumenti ke pas për mua? Çfarë argumenti ke pas për anën? Po për Melisën. Nuk tani nuk do. Gjithave na ke thënë falso. Gjithave na ke thënë falso. Do unë tani? Jo, s'ke për të fol. A nuk kam për të folur? Ti s'mlen më më. Të vazhdoj bëra. Se do flasësh ti. Kam për të folur. Jo, fare. Unë s'kam për të folur asnjë gjë. Ço, se nuk e përballon dot debatin. Është përballje kjo? Kur unë nuk kam të drejtën e fjalës? Vajza, keni diçka tjetër për të sqaruar me njëra tjetrën? Unë kam shumë gjëra për të thënë. Okej, vazhdo Ana. Por Sindi nuk të le të flasësh. Vazhdo Ana. Ashtu siç nuk më lete mua të flisja. Unë të kam lënë gjatë gjithë kohës. Edukata është përbet me edukat. Do e shofësh në ritrat me tim që unë të kam lënë gjatë gjithë kohës për të folur. Jo, më kënë të prye gjatë gjithë kohës me ndimin tim. Por ti do që të jesh ti ajo gjithë kohën që fletë, por mos të pyetur unë ty dhe mos dalë Sindi e vërtet ashtu si që është. Por Sindi vërtet ashtu si që është, në momentin që hedh akuza. Sepse Sindi është e vetmja në gjithë këtë në okay, gjithë këtë program që nuk ka pasur asnjë skandal deri tani. Okej, okay, mirë. Sindi është ajo sinqerta që çka e kam pyetur për çfarë personale. Okay. Në sken kur është futur, ka thënë sinqertën dhe për gjithë këtu se kush është Sindi po deshe. Dhe e din shumë mirë, mirë se kush je dhe ti. Mirë. Shumë mirë. E din ata, e di ti, e din të gjithë. Unë nuk e di. Unë nuk e di. Dhe do preferoja që... E di dhe ti shumë mirë, jo, unë e di dhe ti shumë mirë. Po pra, e di shumë mirë, po e njoh vetëm, po nuk e njoh kështu siç thua ti. Dhe problemi është që gjitha këto akuza që thua ti, duhet të bazohen diku. Nuk janë akuza, janë opinionet mia që kam për ty. Okej, në rregull, opinionet e tua. Në momentin që hidhet një mendim, ti duhet të bazohesh diku. Se ti ku e bazove mendimin që unë isha falso? Ti ke të drejtë të mendosh. Po pra, ti kërkon mu baza kur ti je para këtu që ke folur për tjerët, për falsifitetin e tjerëve pa baza. Pse më kërkon mu baza? Se i dim shumë mirë gjithë gjëra se si ndodhin. Prandaj, dhe ti e di shumë mirë kë ke përballë. Dhe ti e di shumë mirë se ç'a di unë dhe ç'a di ti. Ti e di shumë mirë kush është Sindi dhe gjithë e di shumë mirë se kush është Ana. Kaq. Ç'a të them unë ty?
Siç e ka treguar koha për të gjithë. Siç e ka treguar koha për të gjithë se kush janë këtu brenda, ashtu do të tregoj edhe për ty. Shpresoj që ti mos jesh ajo. Shpresoj që koha mos të vonojë, siç janë sulmuar dhe ti. Shpresoj që koha mos të vonojë dhe ti tregoj të gjithë njerëzit dhe t'ia tregojnë vendin se ku e meritojnë. Edhe ta tregoj dhe ty vendin se ku e meritojnë. Ta tregoj dhe ty. Unë kam merituar atë vend. Unë kam timin, nuk kam asnjë mlesh e dashur. Unë kam të vërteta. Tim lefin e ke tërguar e para. Personale ndaj meje, sepse kjo më nërë agimi unë nuk e kuptoj. Kam që ndaj teje, që gjë e personale mund kem ndaj teje unë ana. Të kërkoj vetëm të lutem, të kërkoj vetëm të lutem, do me u seruar. A do të seruar? Po ulu pra. Po ti nuk më lë të flas. Pasi nuk lë të flas. Të ulem, po do më lësh të flas. Ulu ana. Do më lësh të flas. Nuk do të flasësh. Do më lësh ti le të tjerat që të flasin. Moj do më lësh, po ti le të tjerat të flasin. Më lër të flas, po ta kërkoj. Do më lësh të flas? Jo, me ana se ke fol mjaft.